Feston tri vjetë e katër vjetorin, ja surpriza që programi mendoi për Mevlanin. Mevlan Shaba, një ndër konkurentët më të dashur dhe më të komentuar të programit, ka festuar 34 vjetorin e tij. Stafi i emisionit dhe konkurentët menduan ta surprizonin me diçka shumë interesante, të thjesht, por shumë të çmuar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Teksa kanë qenë duke udhëtuar, të gjithë janë mbledhur duke i kënduar këngën e ditëlindjes. Mevlani shihet i lumtur dhe sigurisht ndihet jashtëmase i emocionuar që ndodhet mes tyre në këtë ditë shumë të rëndësishme në jetën e tij. Thank you.